Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ma ba'd. Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij madhështor I ka përmendur disa lutje përmes cilave I përshkruan robërit e tij besimtarë dhe për shkak të cilave I lavdron ata. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala në Kuran na tregon për disa prej robërve të tij të devotshëm, cilët I kanë thonë disa fjalë përmes cilave kanë lutur Allahu subhanahu wa ta'ala në disa rrethana dhe raste të veçanta. Dhe këto fjalë janë shumë të bukura dhe të mrekullueshme sa I përket formulimit të tyre, por gjithashtu janë edhe shumë madhështore sa I përket kuptimit dhe domethënies së tyre. Prandaj duhet që robi besimtar musliman t'ju kushtoj rëndësi shumë këtyre lutjeve, të meditoj rreth tyre dhe të përsiat mbi to, si dhe gjithashtu të kshoj rëndësi të madhe nxënjes së tyre përmendsh dhe ta lutë Allahun subhanahu wa taala përmes tyre dhe me secilin prej tyre në vendin dhe rrethanën e përshtatshme. Dhe kjo është arsye pse Allahu subhanahu wa taala po I përmend edhe po na I tregon ato në librin e tij, në mënyrë që besimtarët meditojnë rreth tyre dhe të punojnë me to. Dhe inshallah në dersat e radhës do t'i marrim disa apo një grup disa prej këtyre lutjeve të bekuara dhe do ndalemi shkurtimisht të shpjegojmë disa prej domethënieve dhe kuptimeve të tyre dhe të nxjerrim disa prej dobive që përfitohen nga to. Prej këtyre lutjeve është lutja që Allahu subhanahu wa taala përmend në surën Bakara, në ajetin 201, thotë: "Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Dhe ka prej tyre që thonë dhe lutën dhe thonë: "O Zoti ynë, na jep të mira në këtë botë dhe të mira në botën tjetër dhe na ruaj prej dënimit të zjarrit." Allahu subhanahu wa taala në librin e tij Fisnik po na tregon për këtë lutje madhështore, të cilën e kanë bërë disa istar të imanit, pra besimtarë të cilët e besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij, pasi që I kanë përfunduar ritet e haxhit, pra pasi që kanë bërë haxh të qabja të shtëpia e shenjtë e Allahut subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala tregon se pas këtyre ceremonive dhe riteve të ritualeve të haxhit, ata e lusin Allahun subhanahu wa taala me këtë lutje. Dhe Allahu subhanahu wa taala kur po tregon për lutjen e tyre, po dëshiron që t'i lavdroj ata. Pra, pasi të përfundojnë haxhin, ata I prap I drejtohen Allahu subhanahu wa taala me këtë lutje. Pra, Allahu subhanahu wa taala këto përmend në formë të lavdatës për këta besimtarë. Nga se siç po e shohim në këtë lutje ata kanë bërë bashkë mes dobive të kësaj bote dhe botës tjetër. Dhe kur themi në fillim të kësaj lutje dhe lutjeve tjera, Rabbena, o Zoti ynë, atëherë kjo është një thirrje në cilën besimtari e pohon dhe e pranon e miraton rububiyen e Allahut subhanahu wa taala, pra zotrimin e tij, I cili njëkohësisht e kërkon pra me domos edhe njëshmërinë e Allahut subhanahu wa taala në uluhiyen e tij. Pra që Allahu subhanahu wa taala është I vetmi I cili meriton të adhurohet. Por gjithashtu kjo e kërkon me domos që besimtari ta besoj për susurinë dhe madhështinë e Allahut subhanahu wa taala në qenjen e tij, në atributet e tij dhe në veprat e tij. Pastaj kur themi atina fid dunya hasanatan, na jep të mira në këtë botë, fjala hasanatan ka ardhur në trajtën e pasquar, që tregon se kjo I përfshin pra të gjitha mirësitë e kësaj bote. Pra e mira ose mirësia që kërkohet në këtë botë e përfshin çdo synim, çdo qëllim të kësaj bote që njeriu I pëlqen të ndodh atina dhe ta ketë. Pra këto hyn shëndeti. Spari pra lut Allahun subhanahu wa taala kur thonë na jep mirën këtë botë, na jep shëndet. Pastaj na jep rrezik, cilin do thotë fitojmë rrezik e cilin e fitojmë lehtësisht. Po është rrezik I madh, I gjerë edhe halal I lejuar. Pastaj po këto përfshihet edhe na jep shtëpi
komode të rahatshme, bashkëshorte të devotshme, fëmijë, cilët kur i shikojmë na e kënaqin syrin edhe shpirtin, na jep dije të dobishme dhe vepra të mira, na jep siguri edhe mirëqenie. Po ashtu na mundson që tjerët na përmendin me fjalë të mira, po të folin fjalë bukura dhe të mira për neve, dhe kështu me radhë prej synimeve dhe qëllimeve të kësaj bote që i don edhe i dëshiron shpirti njeriu dhe që janë të lejuara fetarisht. Prandaj kjo ishte si një lloj përmbledhje e asaj që komentues të Kuranit e kanë thënë rreth kuptimit të kësaj lutje. Kurse kur themi u fil akhirati hasanatan, dhe na jep të mira edhe në botën tjetër, këta e shpjegon Ibn Kathir, Allahu mëshiroj, thot, pra në tefsirin e tij, wa amma al hasanatu fil akhirah fa a'la dhalika dukhulul janna. Sa i përket mirësisë në botën tjetër, atëherë mirësia më e madhe, më e ngritur është hyrja në xhenet. Wa tawabi'uhu min al-amn min al-faz'i al-akbar fi al-arasat. Dhe gjitha gjërat që pra e çojnë njeriu deri te hyrja në xhenet, pra që e pasojnë këto, që vinë si dekzim i hyrjes në xhenet, prej tyre thot është kur besimtari njihet i sigurt prej frikës së madhe në arasat, pra kur njerëzit qëndrojnë duke e pritur gjykimin e Allahut subhanahu wa taala. Wa taysiri al-hisab, po ashtu këto hyn edhe që Allah më ia lehtëson njeriu llogaridhënien, pra me marrë llogari me një llogari të lehtë. Wa ghayri dhalika min umuri al-akhirati as-salihah, edhe tjera thot që hyn prej çështjeve që janë dobishme për besimtarin botën tjetër. Po që është do thotë rendimi i peshorës, marrja e librit të veprave të mira për në anën e djathtë, edhe kalimi i orës së siratit me shpejtësi, pra lehtësisht e kështu me radhë. Dhe kur themi në fund waqina adhaban nar, dhe na ruaj prej dënimit të zjarrit, pa qëllimi është o Allah largoje prej neve dënimin e zjarrit. Pra këto e lutim Allah subhanahu wa taala që më na shpëtu prej zjarrit dhe na ruaj që mos të hyjmë fare në zjarr. Dhe kjo kërkon që Allah subhanahu wa taala na i lehtësoj neve shkaqet qysh në jetën e kësaj bote, përmes cilave ne me lejen e Allah subhanahu wa taala nuk do të hyjmë në zjarr xhenamit, siç është që Allah subhanahu wa taala na bëj të lehtë largimi prej gjunaheve, prej mëkateve, mi praktikë dyshimet, edhe gjërat që janë haram, që janë ndaluara. Dhe kjo lutje e bekuar e bereqetshme llogaritet prej lutjeve përmbledhëse dhe që është sa më lart që i përfshin të gjitha të mirat e kësaj bote dhe botës tjetër. Për këtë arsye kanë ardhur hadithe të shumta në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që tregojnë pozitën e lartë dhe vendin e rëndësishëm që e zë kjo dua, si dhe pra na nxisi dhe na inkurajon këto hadithe që sa më shumë ta lutim Allah subhanahu wa taala përmes kësaj lutje. Siç ka ardhur në hadithin e Enesit radhiyallahu anhu, i cili transmetohet te Buhariu dhe Muslimi, thot kana akthara du'ai an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lutja thot që më shumë të e thoshte pejgamberi ka qenë kjo. Dhe Muslimi në sahihun e tij thot wa kana Anas idha arada an yad'u bi da'watin da'a biha, fa idha arada an yad'u bi du'ain da'a biha fihi. Anas radhiyallahu anhu sa që dëshiron të lutej në mënyrë të përgjithshme, thot lutej me këtë lutje. E kur dëshiron të lutej diçka në mënyrë të veçantë, atëherë thot gjithashtu asaj lutje ja bashkangjitet edhe këtë lutje. Abu Dawud transmeton prej Abdullah ibn Sa'ib radhiyallahu anhu, i cili thot sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bayna ar-ruknayn. E kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mes dy rukneve, po qëllimi është mes dy këndëve të Qabës, po që është ruknul Yamani, këndi i Yemenit edhe guri i Zi. Po kur ka bë tavaf mes këtyre dy këndëve të Qabës, e ka thonë këtë lutje Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Po ashtu Muslimi transmeton në sahihun e tij prej Enesit radhiyallahu anhu, i cili thot ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aada rajulan min al-muslimin qad khafat fa sara mithlu farkh. Thot i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam një ditë vizitoi një burr prej muslimanëve, i cili për shkak të smundjes së ranë që i kishte goditur, thot ishte shterur zëri dhe nuk dëgjoi veç se sikur një zogth, pra një shpend ose zog i vogël. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal kunta tad'u bi shay'in aw tas'aluhu iyyahu. Atar thot pejgamberi e pyeti, thot
a mos e ke lutë Allahun subhanahu taala me ndonjë lutje apo ke kërku diçka prej tij. Qala na'am kuntu aqulu Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fid dunya. Thot po, e kam lutë Allahun, kam thënë o Allah, dënimin që e ke përgatitur për mua në botën tjetër ma përshpejto në jetën e kësaj bote. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subhanallahi la tutiquhu aw la tastati'uhu. Atëherë thot për asam kur e dëgjoj këto fjalë tha subhanallah. Nuk ke mundësi ta përballash këtë pra dënimin e Allahut subhanahu taala. Afala qulta Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Pse nuk e lut Allahun me thon Allah, na jep të mirën këtë botë edhe të mirën e botën tjetër dhe na ruaj prej dënimit zjarrit. Qala fa da'a Allah lahu fa shafa. Thot edhe pasaj pejgamberi sa mu lut për ta dhe Allahu e shëroi ato. Buhariu në librin e tij Al-Adab al-Mufrad tregon se disa njerëz erdhën dhe vizituan Anas ibn Malikun radhiyallahu anhu, edhe e than lutu për neve. Pra kanë ardhur disa vëllezër tu, të cilët po qëllimi i tyre është ose i vizitës tyre është të me lut Allahun për ta. Atëherë Anas ibn Maliku ka thonë Allahumma ighfir lana warhamna wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Prapë ka vënë këtë lutje. Ka thonë Allah na fal dhe na mëshiro dhe na jep të mirën këtë botë dhe të mirën botën tjetër dhe na ruaj prej dënimit të zjarrit. Atëherë këta, cilët erdhën për ta vizituar, kërkuan prej tij që të shtonte lutjet. Mirë po, ai prapë tha një të lutje. Dhe në fund ju tha in utitum hadha faqad utitum khayra ad-dunya wal akhirah. Nëse Allahu e jep ato që ja kërkoni përmes së lutjes, atëherë do t'ja jap të mirat tek kësaj bote dhe botës tjetër. Në lutje tjetër që gjithashtu përmendet në surën Bakara është ajeti 250, ku Allah subhanahu wa taala thot: "Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin." Kur ata dolën, pra ballafaquan me Xhalutën dhe ushtrinë e tij, than o Zoti ynë, na jep durim, pra na pajes me durim, na I forco këmbët tona dhe na ndihmo, na jep triumf kundër këtij populli jo besimtar. Pra këto Allahu subhanahu taala po na tregon për lutjen e një grupi të vogël besimtarëve, që kanë qenë Taluti dhe ushtria e tij kur janë ballafaquar në betejë kundër armiqve të Allahut subhanahu taala, që ka qenë Xhaluti dhe ushtria e tij, cilët ishin idhujtar, pra I bënin shirk Allahut subhanahu taala. Dhe numri I tyre ishte shumë herë më I madh se sa numri I besimtarëve. Për këtë arsye, pra besimtarët lutën Allahun subhanahu taala me përgjërim, pra kërkuan prej tij që t'ia jepte shkaqe të ndihmës dhe triumfin kundër këtyre idhujtarëve në këtë betejë. Dhe Allahu subhanahu taala po tregon: "Walamma barazu li Jaluta wa junudihi", kur ata u ballafaquan me, pra grupi I startë të imanit, që ishin numër shumë pak, pra Taluti dhe ushtria e tij, kur u ballafaquan me armiqtë e tyre, Xhalutën dhe ushtrinë e tij, që ishin një numër shumë I madh I ushtarëve. Qalu, ata lutën Allahun dhe thanë Rabbana afrigh alayna sabr. O Allah, zbrit mbi neve durim, sabër. Pra hedh mbi neve durim, na pajes me durim prej teje. Wa thabbit aqdamana, wa na I forco këmbët tona. Pra qëllimi është na I forco zemrat tona në luftë kundër tyne, nga se kur të forcohen zemrat, atëherë edhe këmbët qëndrojnë të forta edhe nuk tërhiqen prej fush betejës. Pra këmbët qëndrojnë të forta atëherë kur zemrat janë të forta. Mansurna 'ala al-qawmi al-kafirin, dhe na ndihmo po na jep triumf kundër këtij populli jo besimtar. Pra shkruaje për neve ose bëre që ne të fitojmë edhe të triumfojmë kundër tyne. Dhe Allahu subhanahu wa taala ju përgjigj lutjes tyre dhe ja mësoi me arrit atë që dëshironin dhe kërkonin prej Allahut. Prandaj tha fa hazamuhum bi idhnillah. Ata I mposhtën me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Pra ata arritën me triumfu dhe me imposhtë armiqtë e tyre me forcën dhe fuqinë e Allahut, jo me forcën e tyre. Allah me forcën dhe fuqinë e tij bëri që edhe ndihmën e tij bëri që ata të triumfojnë.
jo me forcën edhe numrin e tyre, nga se çështja e numrit e tyre është shumë i pakët. Prandaj çështja e Allahut surën Al-Imran ajetin 26, wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Ndihma dhe fitore janë vetëm prej Allahut, i cili është i plot fuqishëm dhe i urtë. Dhe kjo dua përfshin kërkimin e plot të ndihmës prej Allahut subhanahu wa taala. Po kërkimi i ndihmës do të jetë plotësisht prej Allahut. Po ashtu kërkimi i mbrojtjes së stresës do të jetë plotësisht prej tij, sidomos në kësi raste apo rrethana të vështira. Dhe ka në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam prej Suhejbit radhiyallahu anhu se tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur takohej me armikun thoshte Allahumma bika hulu wa bika asulu wa bika uqatil. O këta transmetoni Muhamedi, pra e lutë Allahun ka Allah me ty lëvizi. Pra lëvizi në pallafaqim me armikun, në zhvendosën për një vend tjetër. Te ai i cili ma mundson këto. Wa bika asulu, pra edhe vetëm me ty unë i sulmoj dhe triumfoj kundër tyre, o bika uqatil dhe me ndihmën tonë luftoj. Pra këto e shohim se si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë çështje, pa çështjet e tij ja ka dorëzuar dhe ja ka besuar Allahun subhanahu wa taala. Pra ju ka mbështet plotësisht atij, nga se Allahu subhanahu wa taala në dorën e tij janë të gjitha çështjet. Pra Allahu subhanahu wa taala është ai i cili drejton çështjet e këtij universi, pra qiellit edhe tokës, edhe nuk ka forcë ndryshim veç se përmes Allahut subhanahu wa taala. Pastaj pi duave tjera që Allahu subhanahu wa taala i përmend në Kuran, pra gjithashtu në këtë sure, janë edhe doja besimtare që Allah subhanahu wa taala përmend në fund të surës Bakara. Siç do ta shohim vërtet kjo është një dua madhështore, ku Allah subhanahu wa taala na tregon, na njofton për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe për besimtarët për umetin e tij. Pra Allahu subhanahu wa taala tregon për këtë lutje që ata e kanë lutur Allahun subhanahu wa taala përmes saj dhe vazhdojnë pra besimtarët për umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta lutin Allahun me këtë lutje, e cila i përfshin të mirat e kësaj bote dhe botës tjetër. Pra Allah subhanahu wa taala po e përmend këtë lutje në mënyrë që thamë edhe më lart me lavdëru besimtarët për këto fjalë të zgjedhura me të cilat e kanë lutur Allahun subhanahu wa taala. Pra në këto ajete Allah subhanahu wa taala tregon thot amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. I dërguari i besoi apo i beson asaj shpalljes që i zbriti prej Zotit e tij, pra Kuranit. Pra këto Allah subhanahu wa taala po na tregon për pejgamberin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahu po dëshmon se i dërguari i tij Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i beson Allahut dhe i beson shpalljes Kuranit që i ka zbrit prej Zotit e tij. Kjo lutje njëkohësisht përfshin në veten e saj që Allahu subhanahu wa taala do t'ja jap pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shpërblimin e besimtarit më të plot. Po besimtarit i cili ka arrit shkallën më të lartë të imanit. Pra si shtesë ndaj shpërblimit të pejgamberisë dhe shpalljes, Allah subhanahu wa taala do t'i jap edhe shpërblimin e imanit. Nga se siç e dimë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çush po tregon Allah subhanahu wa taala në këto ajete, pra merr pjesë bashku me besimtarët në iman. Mirë po pejgamberi më ka arrit pra nivelin e shkallën më të lartë të imanit. Mirë po, përveç kësaj është dallu pra besimtarëve edhe me shpallje, që Allah subhanahu wa taala pra ja ka zbrit pejgamberin sa ka dallu pra me pejgamberi. Pastaj Allah subhanahu wa taala vot ul mu'minun, edhe besimtarët gjithashtu pra i besojnë asaj që i ka zbrit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam prej Zotit të tij. Pra këto Allah subhanahu wa taala po i bashkërendit besimtarët me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për të dëshmuar për imanin dhe besimin e tyre. Pra që ata i kanë besuar Allahut dhe i kanë besuar të dërguarit e tij. Pastaj thot kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Edhe këtu Allah subhanahu wa taala po dëshmon që besimtarët pra i kanë besuar këto 5 shtyllat e imanit që askush nuk llogaritet që është besimtar nëse nuk e beson njërin prej tyre. Pra me besu Allahun, me lekë të Allahut subhanahu wa taala, librat e tij që i ka zbritur pejgamberët të dërguarit e tij dhe ditën e fundit. Pra dita e fundit përmerret në vazhdim ku besimtarët thonë wa ilaykel masir, te te është kthimi i Allah. Po ashtu do thot këtu përfshihet edhe shtylla e 6 e imanit, e që është besimi në kader, nga sa ai që e beson Allahun patjetër që e beson edhe kaderin e Allahut subhanahu wa taala, pra paracaktimin e tij. Për arsye se kaderi
pra është prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe Allah po tregon, po thot la nufarriqu baina ahadin min rusulih. Pra besimtarët thonë që na nuk bëjmë dallim në asnjërin prej të dërguarve të Allahut. Pra nuk bëjmë dallim kuptimin që mi besu disa kurse disa tjerë jo. Mirë po të gjithë i besojmë si pejgamberët të dërguar të Allahut subhanahu wa taala. Edhe pse legjislacioni apo shariati feja me cilën kanë ardhur disa pejgamberë, në disa raste kanë shfuqizuar legjislacionin e mëhershëm, kuptohet kjo me urdhën e Allahut subhanahu wa taala. Derisa ka ardhur pra shariati feja dhe legjislacioni i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që është vula pejgamberëve, edhe i ka shfuqizuar apo abroguar gjitha legjislacionet e pejgamberëve të mëhershëm. Prandaj kjo fe dhe kjo shariat, kjo legjislacion do të qëndroj edhe do të jetë valid pra i përhershëm deri në ditën e Kiametit. Dhe pejgamberi ka treguar se një grup i umetit tina do të jenë triumfues me të vërtetën derisa ndodh Kiameti. Pra edhe nëse numri i tyre shkon duke u paksuar ose është i vogël, prap feja Allahu subhanahu wa taala do të jetoj deri në ditën e Kiametit. Dhe besimtarët me këto fjalë që i përmend Allahu subhanahu wa taala që i lexuam më lart, janë distancuar, pra me këtë iman, me këtë besim, janë distancuar prej të gjitha grupeve dhe llojeve të ndryshme të jo besimtarëve, cilët kapi tyre që ose i kanë përgënjeshtruar dhe nuk i kanë besuar gjithë pejgamberët, ose një grup i tyre i kanë besuar disa kurse disa tjerë i kanë përgënjeshtruar. Edhe pse, do thotë prej akides dhe besimit islam është se ai që mohon një pejgamber të Allahu subhanahu wa taala është llogaritë sikur mi mohu gjithë. Pastaj Allah subhanahu wa taala vazhdon të tregon thotë wa qalu sami'na wa ata'na, dhe ata thonë apo thanë dëgjuam dhe u bindëm. Pra i dëgjuam fjalët e tua o Allah o Zotin, i kuptuam ato edhe i respektuam. Pra u bindëm edhe punuam edhe vepruam, pra i zbatuam në praktik ato kuptime dhe domethënia që i përfshin fjalët e tua. Në këtë kemi pohim edhe miratim të dy shtyllave të imanit, pa të cilat pra imani nuk qëndron edhe nuk pranohet e Allahu subhanahu wa taala. E para është as-sam'u, pra dëgjimi, që kuptimi e dëgjuam, pra është për qëllim e pranuam dhe u dorëzuam. E dyta është at-ta'a, pra bindja, që kërkon ose përfshin pra bindjen edhe nështrimin e plot ndaj fjalëve të Allahu subhanahu wa taala dhe zbatimin e urdhnave të tij. Pastaj thotë ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kërkojmë faljen tënde o Zotin dhe te te është kthimi. Pra besimtarët këto kanë kërkuar faljen e Allahu subhanahu wa taala, nga se ata e kanë ditë që imani i cilin e kanë pranuar, pra i kanë besuar fjalët e Allahut dhe i kanë bind Allahu subhanahu wa taala. Pra dy gjërat që është më lart i kërkon imani tyre, mirë po e kanë ditë që megjithatë, edhe pse kanë këtë iman, edhe pse e kanë pranuar, edhe pse janë bindur prap, do thotë ata nuk do të mund ta përmbushin ose ta dhajnë ta përmbushin atë detyrën e hakun e plot që e kërkon imani. Po patjetër, për shkak të natyrshmërisë së tyre njerëzore, për shkak të instinkteve të kësaj natyre njerëzore dhe për shkak të veseve që i ka njeriu pa të liga në natyrën e tij si njeri, pra dëshirat dhe pasionet e ndaluara, patjetër ato do ta shtyjnë që të shmanget apo të largohet sadopak, pra të ketë mangësi në detyrat dhe obligimet që i kërkon imani edhe besimin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj këta besimtarë ditën se këto shmangje dhe lajthitje, pra largimi prej obligimeve dhe detyrave të imanit, nuk mund që të mbledhë dhe të bëjë dhe të përmisoj ato veç se falja prej Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye e kërkuan faljen e Allahut subhanahu wa taala, nga se përmes saj arrin kulmin e lumturisë së tyre edhe fundin e plotësisë apo përsosërisë së tyre. Pra thanë ghufranaka rabbana, kërkojnë faljen tënde o Zotin. Pastaj e pranuan edhe pra besuan bindshëm që përfundimi edhe kthimi i tyre është te Zoti i tyre i vërtet, pra te Allahu subhanahu wa taala. Patjetër, po ata do të kthehen te ai, wa ilaykal masir, dhe te te është kthimi edhe përfundimi. Pra këto fjalë përfshin imanin e tyre, po imanin e këtyre besimtarëve në Allahun subhanahu wa taala. Si dhe që ata kanë hyrë në bindjen, në nshtrimin edhe adhurimin e Allahut subhanahu wa taala.
e kanë pranuar rububien, zotrimin e Allahut subhanahu wa taala, po megjithatë gjithashtu e kanë pranuar që ata do të jenë gjithmonë të mangët, do të kenë mangësi sa i përket plotësimit të drejtës së Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, pra kanë pranuar që kanë nevojë të madhe për faljen e Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu pra kanë pranuar që kthimi i tyre në fund do të jetë Allahu subhanahu wa taala në ditën e llogaridhënies. Pastaj Allahu subhanahu wa taala vazhdon thotë la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk e ngarkon asnjë njeri për te mundësive të tij. Pra asnjë shpirt, asnjë njeri Allahu subhanahu wa taala nuk e ngarkon për te asaj që ai ka mundësi me përballu. Pra kuptimi është se të gjitha ato me të cilat Allahu subhanahu wa taala i ka ngarkuar robërit e tij pi urnave dhe ndalesave, ata kanë mundësi edhe kanë fuqi mi zbatu ato. Kanë forcë dhe mundësi mi zbatu ato. Dhe kjo është padyshim prej mëshirës, butësisë edhe bamirësisë se Allah subhanahu wa taala ndaj robërve të tij. Prandaj Allah subhanahu wa taala vazhdon thotë laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat. Në favor të njeriut, pra të shpirtit të tij do të jetë ato hajra apo punë të mira që i ka vepruar, dhe kundër tina do të jenë ato të këqija dhe sherra që i ka punuar. Pra këtë këto për qëllim janë vepra që hyjnë nën teklifin, pra nën detyrimin që Allah subhanahu wa taala ka bërë robërve të tij me urna dhe ndalesa. Prandaj Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet po na sqaron neve se rezultatet dhe frytet e këtij teklifi, pra këtij ngarkimi që Allah subhanahu wa taala ka bërë robërve të tij me urna dhe ndalesa, pra rezultatet edhe fundi i tij kthehet te robi. Pra Allahu subhanahu wa taala nuk ka kurfar dobi nëse nuk e sjell Allah subhanahu wa taala kurfar dobi veprat e mira të robërve të tij. Po ashtu Allah nuk dëmtohet për gjunave dhe mëkateve të tij. Që shkon në hadithin qudsi, ku Allah subhanahu wa taala thotë ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu durri fatadurruni. O robërit e mi, jo kur nuk do të arrini që të më sjellni dobi mu, po s'keni mundësi që më sjell dobi mu. Po gjithashtu nuk do të arrini dhe nuk keni mundësi kur që mund dëmtu mu. Pra veprat e mira edhe rezultatet, dobia këtyre veprat mira i kthehet njerëzve. Po gjithashtu veprat e këqija, gjunat edhe mëkatet edhe dëmet e tyre përsëri pra ju kthehet njerëzve. Që thot Allahu subhanahu wa taala surën Isra ajetin 15, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alayha. Kushdo që udhzohet për veten e tij, pra ka ndjek rrugën e drejtë, ka sjell dobi vetes së tij. Dhe kushdo që shmanget për rrugës së drejtë, atëherë ai është shmangur, pra dëmi i kësaj do të jetë përmbi të, pra do të kthehet atij dëmi i devijimit apo shmangjes për rrugës së drejtë. Pra Allahu subhanahu wa taala ato gjëra me cilat i ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala i ka urdhëruar jo që ai ka nevojë për adhurimin e robërve të tij, mirë po si mëshirë, bamirësi dhe nderim për njeriu. Pra Allah me këto urdhra të ka nderuar ty si njëri, të ka bëu mirë, edhe të ka mëshiruar. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala ti ka ndaluar disa gjëra, jo që Allah subhanahu wa taala dëmtojnë ato, mirë po qëllimi është që Allah me të rujt, me të mbrojt, edhe me të siguru ty, pra me të dhënë mirëqenie për gjërave që dëmtojnë. Dhe pasaj Allah subhanahu wa taala tregon, thonë, besimtarët lutën, thonë Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. O Zoti ynë, mos na dëno nëse harrojmë ose bëjmë diçka dëmshme pa qëllim, pra gabimisht. Pra këto Allahu subhanahu wa taala po ju zon besimtarët që me lutë Allahun me këtë lutje. Dhe po tregon se ato gjëra me cilat i ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala robërit e tij, po janë një lloj beslidhje mes robërve të tij dhe Allahu subhanahu wa taala. Pra janë këshilla dhe porosi që besimtarët edhe robërin përgjithësi e kanë obligim mi rujt ato. Pra kanë për detyrë mu kujdes për to. Dhe nuk ju lejohet që do thot me pas mangësi apo defekt në to, me lënë diçka mangu prej tyre. Mirë po që është thamë më lart, natyra e njeriut është e atill që do thot ato arsyet apo shkaqet apo instinktet apo dëshirat e kështu më radhë, do thot të ndaluara që janë në natyrën e njeriut, pra bëjnë që ai të harroj apo do thot po bëj gabime prej harresës apo pa qëllim, apo do thot të tregohet i dobët, apo të ketë mangësi e neglizhencë kështu më radhë. Për këtë arsye besimtarët po e lusin Allahun subhanahu wa taala, po kërkojnë prej tij që mi fal nëse ndodh diçka e tillë prej tyre.
Edhe këto gjëra që Allah subhanahu taala i ka ngarkuar me to, i ka bërë detyrë atyre në kësaj rrethana, po kur harrojnë ose kur i bojnë për do thot pa qëllim, Allahu më ia largu kët detyrë apo kët obligim. Dhe kjo ka ardhur në hadith sahih prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilën e transmeton Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Pra aty pejgamberi sa thot inna Allaha wada'a an ummati al-khata'a wa nisyan wa mastukrihu alayhi. Sa vërtet Allahu subhanahu wa taala i ka largu prej umetit tim, pra nuk i merr në përgjegjësi, nuk i merr në llogari, nuk i dënon gabimet që i bojnë prej dohon pa qëllim, gabimisht, prej harresës apo kur ata detyrohen, po për tjerëve që mi bë ato gjëra ose ato gabime. Kjo vërtet të tregon do thot mirësinë e madhe edhe të gjerë që Allahu subhanahu wa taala na ka dhënë neve si umet. Po që na i ka shlyer dhe na i ka fal gjitha ato mëkate që i bojmë për shkak të harresës ose pa qëllim ose kur tjetër na detyrojnë. Prandaj hamdel, falëndrimi dhe lavdia të kanë Allah subhanahu wa taala për mirësitë dhe të mirat e tij. Pra falëndrimi të kanë Allah subhanahu wa taala për këtë nder kaq të madh që na ka dhënë neve si umet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Allah subhanahu wa taala vazhdon thot që besimtarët e vazhdojnë lutjen e tyre dhe thonë Rabbana wala tahmil alejna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. O Zotin, dhe mos na ngarkon neve me barr të rënd, ashtu siç i kanë ngarkuar ata që ishin para nesh. Pra mos na ngarko me vepra të rënda, që edhe nëse kemi mundësi mi vepru, janë aq të rënda sa që ne kërkojmë për te Allah subhanahu wa taala që do thot mos më na ngarku me to. Mos më na i bë neve barr ashtu siç ja u ke ligjësuar ose i ke ngarkuar me to umetet e mëhershme, që Allahu subhanahu wa taala i çon në ajet që na më lexuam më poshtë, që janë si lloj pranga apo vështirësi edhe barr që Allah subhanahu wa taala ka ngarkuar ata. Pra këto besimtarët Allah subhanahu wa taala po tregon se besimtarët e kanë lut Allahu subhanahu wa taala që më u dhon aty në lehtësimin sa i përket urnave dhe ndalesave, pra më u lesu urdhat edhe ndalesat e tij. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu e përshkruan Kuran që është dërguar me këtë lloj feje ose me këtë lloj legjislacioni, në cilën ka lehtësim në urdhat edhe ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Pra Allahu në surën Araf në jetën e 57 thot alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Ata cilët e ndjekin edhe pasojnë të dërguarin pejgamberin i cili nuk din shkrim dhe lexim, të cilën e gjejnë të shënuar në shkrimet e tyre në Teurat dhe në Injil. Cila është, domethënë, cilat janë cilësitë e tij që kanë qenë shkruara qysh më herët në Teurat dhe në Injil, thotë ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Ai urdhon për vepra të mira, për gjëra të mira dhe ndalon prej gjërave të këqija. Wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Dhe ja u bën të lejuara atyre gjërat e mira. Dhe ja u ndalon gjërat e këqija, pra të fllihura. Wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sot edhe i largon, i liron ata prej barrës edhe aty në vështirësive të cilat kanë qenë bita, pra në umetet e mëhershme. Falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika hum muflihun. Prandaj ata të cilët sa të besojnë pejgamberin sa e ndihmojnë edhe përkrahen ato, edhe e ndjekin dritën me cilën i ka zbrit pejgamberi sa pra shpallën e Kur'anin, thot pikërisht këta do të jenë të fituarit. Për këtë arsye në hadithin e Aishës radhiyallahu anha që transmeton Imam Ahmedi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë inni ursiltu bi hanifiyatin samha. Unë jam dërguar me një fe e cila është po thret në besim drejt, pra në njohurinë e Allahut subhanahu wa taala, pra largimi prej shirkut, edhe njohurinë e Allahut, po që është samha, pra që është e lehtë, është fe tolerante. Pastaj vazhdon Allahu subhanahu wa taala tregon për lutjen e besimtarëve, thotë Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Gjithashtu thon o Zotin, mos na ngarko me atë që ne nuk mund ta përballojmë. Po kjo lutje, kuptimi i kësaj lutje këtu është me lutë Allahun subhanahu wa taala sa i përket kadas dhe kaderit tina, pra paracaktimit të Allahut subhanahu wa taala. Pra ato gjëra që Allahu me to i sprovon njerëz, pra pi fatkeqësive, pi belave kështu më radh, pra qëllimi është Allah mos ta sprovon neve me asnjë lloj sprove që ne nuk mund ta përballojmë. Pra këto besimtarët e kanë ditë që nuk kanë mundësi të lirohen prej urnave dhe ndalesave të Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye,
pra kanë lut Allah dhe kanë kërku për ti mi au lutsu ka dane dhe kaderi, pra gjërat që i cakton Allah subhanahu wa taala për ta, ashtu siç e pa më lart që e kanë lut Allah subhanahu wa taala mi au lutsu edhe urdhat dhe ndalesat e tij. Pastaj po thot Allah tregon për lutjen e tyre wa'fu anna waghfir lana warhamna. Na i shloj mëkatet, na i mbula ato edhe na mëshiro. Pra qëllimi i këtyre tri shprehjeve që unë përmend këtu, kur thonë wa'fu anna, po na i shloj mëkatet, pra qëllimi i mëkatet mes neve dhe mes teje o Allah. Pra ato gabime, ato lëshime, mangësi, lajthitje që te i din, që ne i kemi bën raport me ty, na i shlyje ato. Waghfir lana, kurse na i mbula, pra qëllimi është mes neve dhe robërve tu. Mos ja u mundsa pra njerëzve që mi pat këshijat edhe veprat e tona të shëmtuara, pra mëkatet edhe gjunahet. Edhe warhamna na mëshira, pra na bën rahmet, qëllimi është në të ardhmen. Pra që në të ardhmen mos më ranë mëkatet njëjta ose në mëkate tjera. Pra këtë arsye dietarët thonë që mëkatari ka nevojë për këto tri gjëra që janë përmend në këtë lutje. Pa që Allahu subhanahu wa taala më jashly mëkatet, pra mes tij dhe mes Allahut, pra Allah më jashly këto, mos më dënu për to. Pastaj Allah subhanahu wa taala më ambulu ato për njerëzve tjerë, pra që Allah mos më demasku dhe mos më pushtru, pra që ata me pa gjënohat edhe lëshimet e tij, si dhe Allah subhanahu wa taala më rujt edhe më shpëtu prej mëkateve në pjesën e mbetur të jetës së tij, pra mos më ra në mëkate ngjashme ose mëkate tjera. Dhe këto trija që u përmenden në këtë ose që përfshin kjo lutje që është el afu, el maghfira, pra shlyera mëkateve, maghfireti dhe rahme, pra mëshira, pra falja apo mbulim dhe mëshira Allahu subhanahu wa taala. Këto janë ai boshte rreth cilit vërtetet edhe sillet lumturia dhe shpëtimi i njeriu. Pra, çu thamë el afu, përveç asaj që thamë më lart, kur kërkojmë për Allah subhanahu wa taala el afu, kjo është për qëllim që Allahu subhanahu wa taala, pra me lut për Allah subhanahu wa taala që me heq, pra me na fal neve duke hequr atë drejtën që e ka pas ndaj nesh. Po kur Allahu subhanahu wa taala na ka bë obligim diçka ose na ndaluar dhe ne s'kemë vepruar sipas urdhave ndalesave të tij, atëherë Allah me tregon ndjesë dhe me na fal neve, pra me na shly ato dhe me heq këtë drejt që e ka pas ndaj nesh, mënyrë që mos më na dënu për shkak se nuk e kemi përmbush drejtën e tij. Kurse el maghfira, përveç asaj që e tha më lart, është që Allah kjo e përfshin në veten e saj që Allahu më na rujt neve dhe më na mbrojt prej sherrit, prej dëmit, këqijave të mëkateve tona. Pra në tarmën, këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe që Allahu subhanahu wa taala na pranoj, pra na pranoj në kënaqësinë e tij. Pra Allah të na pranoj edhe të jetë i kënaqur me ne. Kurse rahmeti përveç asaj që përmend më herët i përfshin këto dyjat që përmend, pra el afu edhe el maghfira, po gjithashtu duke ia shtuar bamirësinë edhe mëshurinë edhe të mirat e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kur këto trija bëhen bashk, atëherë padyshim që ato përfshin për njeriu që ka më shpëtu për gjitha të këqija, për këtë sherrit, edhe ka më arrit çdo të mirë edhe çdo hajër. Edhe në fund po thot ante maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Ti je Zoti ynë. Pra el maulana është për qëllim ti je mbrojtësi ynë, ndihmëtari ynë, ty tu kemi mbështet, vetëm ty të mbështetemi, vetëm prej ti e kemi kërkojmë, nga se e dim që nuk ka ndryshim dhe forcë veç se përmes teje apo me ty. Po këto Allah subhanahu wa taala po tregon që besimtarët kanë të tawassul, pra kanë kërkuar afrim te Allah subhanahu wa taala duke e pranuar, duke e besuar dhe duke e pranuar që Allahu subhanahu wa taala është Zoti i tyre i vërtet. Po Maula nuk kanë ata tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala. Po nuk ka ndihmtar tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala për ta. Nuk ka udhëzues tjetër, nuk ka dikush që ju mjafton atyre ashtu siç ju mjafton Allahu. Po ai është i ndihmon, ai është i përgjigjet lutjeve tyre, edhe ai është i adhuruari vetëm që ata e adhurojnë edhe i drejtojnë me lutjet e tyre. Edhe në fund po thot fansurna ala al-qawmil kafirin, dhe na ndihmo kundër popullit jo besimtar. Po çështë tham, kjo është lutje për ndihmë dhe fitore kundër armiqve. Po kjo kërkon dy gjëra. E para është pra me arrit me imposht ata, me triumfun ndaj tyre, dhe që besim pa Allah subhanahu wa taala përmes së fitore mi shëru
shpirtat e besimtarëve dhe me largu pe zemrave tyre hidhrimin edhe mlefin që kanë pas kundër armiqve tyre. Po gjithashtu kjo përfshin edhe që Allah subhanahu taala t'ia mundsoj besimtarëve që ata pra adhurimin ndaj Zotit tyre ta bojnë haptazi. Po ta shpallën ato fenë tyre ta praktikojnë haptazi edhe ta ngrisin lart fjalën e Allah subhanahu taala. Pastaj, pra çu shpeshon këto fjalë që janë përmend në këto dy ajete pra në fund të surës Bakara, janë vërtet lutje madhështore që Allahu subhanahu taala përmes tyre i ka veçuar të dërguarin e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe umetin e tij. Po këto nuk kanë zbrit më herët në umetet e mëhershme. Qysh ka ardhur në hadithin e Abdullah ibn Mesudit, i cili tregon thotë lamma usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam untuhiya bihi ila sidratil muntaha. Kur Allahu subhanahu taala ngriti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam miraj pra në qiell, thotë ai arriti dhe shkoi deri te sidratul muntaha, pra ajo pema që është në fund, po nuk ka asgjë tjetër pasaj në për këti universi, thotë wahia fi samai sadisa, e cila është në qiellin e 6. Ilejha yantahi ma yu'raju bihi min al-ard fa yuqbadu minha. Thotë te sidratul muntaha përfundon çdo gjë që ngritet prej tokës, edhe prej aty pastaj merret. Wa ilejha yantahi ma yuhbatu bihi min fawqiha fa yuqbadu minha. Edhe te sidratul muntaha përfundon çdo gjë që zbret për lartë sajnë, edhe prej asaj pasaj pra merret të shpërndohet në univers. Qala idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Allah subhanahu taala ka thënë Kuran, pa kur ka arrit pejgamberi sa aty thot atëherë këtë sidratul muntaha kanë mbulu pra gjëra të ndryshme ose çu kanë ardhur disa transmetime ngjyra kështu më radh. Këto Abdullah ibn Mesud thot farashun min dhahab. Pra kanë mbuluar një mbulesë prej arit, prej floriri. Qal fa'uti ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathan. Këto pejgamberi Allah ja ka dhënë 3 gjëra. U'ti as-salawat al-khams. Pra ja ka bë obligim atij dhe umetit tim i fal 5 kohë namaz. Wa u'ti khawatim surati al-Baqara. Edhe ja ka dhënë 2 ajetet e fundit surës Bakara. Wa ghufira liman la yushriku billahi min ummatihi shay'an al-muqhimatu. Edhe ata prej umetit tina që nuk i bojnë asgjë, nuk i shoqërojnë asgjë Allahu subhanahu taala në adhurim, Allahu pra ja ka premtuar që do t'ja u fal mëkatet edhe gjunatet e tyre. O këtë hadith e transmeton Muslimi. Te Imam Ahmedi prej Abu Dharrit transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "U'titu khawatim surati al-Baqara min bayti kanzin min tahti al-arsh, lam yu'tahunna nabiyyun qabli." Me janë dhënë 2 ajetet e fundit surës Bakara prej një shtëpie të thesarit e cila është nën arsh. Thot asnjë të dërguar i para meje nuk e kanë dhënë këto 2 ajete. Po ashtu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon thot bainama Jibrilu qa'idun 'inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sami'a naqidan min fawqihi fa rafa'a ra'sahu. Një ditë thot Jibrili ishte ulur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot edhe e dëgjoi një zhurmë për mbi kokën e tij, thot edhe e ngriti kokën, fa qala dhe tha: "Hadha babun min as-sama'i futiha al-yawm lam yuftah qattu illa al-yawm." Fa nazala minhu malak. فقال هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم فسلم. Pra Gjibrili tregon thot kjo zhurma që u dëgjua është derë e cila e derë prej dyrëve qiellit e cila u hap, thot edhe nuk është hapur kur para kësaj dite. Thot edhe prej kësaj dere ka zbrit një melek. Pra ka zbrit në tokë, thot edhe por më herët ky melek nuk ka zbrit në tokë. Thot edhe ju ka dhënë selam. Wakala, pasaj tha: "Abshir bi nurayn utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak." Thot merre lajmin e mirë, i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot tu kanë dhënë 2 drita që asnjë të dërguar nuk ju kanë dhënë para teje. Fatihatul kitab wa khawatimu suratil Baqara. Po këto 2 drita thot është surja Fatiha. Po gjithashtu thot edhe 2 ajetet e fundit surës Baqara. Lan taqra bi harfin minhuma illa u'titahu. Thot çdo shkruajnë ose fjalë që e lexon prej këtyre 2 dritave, Allah subhanahu wa taala do t'a jap atë që kërkon përmes tyre. Këtë hadith e transmeton Muslimi. Po ashtu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon thot kur ka zbrit ajeti: "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah." Pra ajeti që është para këtyre 2 ajeteve, thot nëse ju e shfaqni atë që keni në zemrat e juaja apo e mbani fshehtas Allahu, në 2 raste do t'ju marrë në llogari.
Thot këto sahabët kanë fillu do thot me i ka ardhur kjo pak e rënd. Pra nëse Allah subhanahu taala merr llogari për çdo gjë që e fshehin, pra që ju shkon mendja ose që kanë zemrën e tyre, ashtu sikur që e hapin, atëherë kjo vërtet është e rënd për njeriu. Mirë po pejgamberi sa ka thonë kulu sami'na wa ata'na wa sallamna. Pra pranon e këtë që po thotë Allah dhe thuni, dëgjuam, u bindum dhe u dorëzuam. Thot qal fa alqa Allahu al-iman fi qulubihim. Sa ata e thanë këtë, e pastaj Allah hedhi imanin në zemrat e tyre. Dhe pastaj Allah subhanahu taala pra i ka zbrit këto dy ajete. Pra kur ka ardhur pra Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na, o Zotin mos na dënon nëse harrojmë ose e bëjmë pa qëllim. Thot qala qad fa'altu, këtu Allah ka thonë kanë vepruar kështu, po ja kanë fal. Po ashtu do thonë ajet lutjet në vemçin Rabbana wala tahmil aleyna deri në fund. Po kur ka ardhur ente maulana, Allah ka thonë qad fa'altu, kanë vepruar kështu, pra këto ja kanë pranuar. Këtë hadith e transmeton Muslimi. Dhe Abu Mas'ud al-Badri radiallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë al-ayatani min akhiri surati al-Baqara man qara'ahuma fi laylatin kafatah. Pra hadithi transmetohet te Buhariu dhe Muslimi. Tha dy ajetet e fundit surës Baqara, kush do që i lexon natën, atëherë do të mjaftojnë atij për atë natë. Po këto ishin disa prej haditheve që tregojnë për vlerën e këtyre dy ajeteve, po tregojnë se sa të rëndësishme janë ato dhe çfarë pozitë të lartë kanë te Allahu subhanahu taala. Po gjithashtu tregojnë edhe dhuntinë e madhe që Allahu subhanahu taala ka dhënë këtij umeti dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe umetit islam, pra që ja ka zbrit këto dy ajete, po i ka dalluar prej umeteve tjera. Inshallah në dersën e ardhshëm do të vazhdojmë me lutjet tjera të besimtarëve që Allahu subhanahu taala i përmend Kuran, siç janë lutjet që janë përmendur në surën Al-Imran. Allahu adim mirë, Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Inshallah nëse keni ndonjë pyetje do t'i lexojmë.